Të gjithë e pamë se si dy gjyshe sulmuan kryeministri në atërshëm Zoran Zaev dhe kryetarin në Gjorqe Petrovit Aleksandar Naumovski, sepse nuk ishin kanalizim dhe asfaltim të rrugëve në shtëpit e tëre. Tri godin i qekame, gospodinim, petaj e se godin qekame. Si të imave plate, në nikë në jam me 30 kilometri se zavërshini, zgreshen beshe projekto, zdajet e vi? Po tri ulici se ostavini, po bo bomna se davime. Po bo bomna. Koga ki bide? Stramota e to. Sle, në prolet. А бе, една немаме удрено ние од на нагор. Една сајка. Кажаме дека не можеме за две години седа да направиме. Тет муај паска сајнджарје, а си ја на Волков. Дуја перса га њурга премливет со вет поетро руган параштапис са сай. Канализиминка марга пјеса е пошме дуке инвестуар вет на кючиен. Па ни е ниворо воовика стара на кућа е наша нивората копавне таму надоле, само ником шигата добив мех приключуме саме приключат го плативен светова. Они излеваат да додуши и тука више нагоре толку што пира. Ако лажаме евегка има следдачи тука па некаже да е варна лине. Едноставно немаме ништо. Од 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 нагоре едино жив ми сега што патот нагоре го мислам дека интервенција малку нешто направи, а друго немаме ништо. Термин, зошто не оваа држава наш народов? Децата ќе бегаат. Сигурно дека ќе бегаат. За кого да сијат овде ка? Да ги гласаме, да седнат у парламент, да спритискат копче? Па и ви јас ќе седам таму и гласам за секој, за секој закон гласам. Друшим, но ка, аз се ругај джуша Në rrugën tjetër, asfaltimi është bërë me vetë finansim, por nuk ka kanalizim dhe ndryqim rrugor. Puset i pastrojnë me gypat të cilat i gjasin nga 30 metra, dheri në pusetën e fundit të kanalizimit, në të cilën nuk mund të kyqen as njera familje. 20 godinë së më e godin, tukë, sruja, ne imam një plan që më sruja, elektrisht, ova, oja ulisht, e, e to. и канализација треба, се бунеме и петиција имаме подпишано сите работи во Джорче, ја парнашниот градоначалник, О, од, од тога не е дојдо на она никој не дојде, не, не не праша ништо. Улица не се, улица 43, лани бев некај градоначалникот, ни обете веќе во август, че да влегна пари, и вика одма че пошнам. И ни даде кој немаше платено за една година да си доплата за канализација, и Од тогаш ништо, мртва точка, али снимивте, видовте како е. Vido ovdje dhe kima të pesë të firmata si se povleqe, si se povleqe, e tender treba o da se raspishi, tender. Të njëtat problemi i thotë edhe kryetari Gjurqe Petrovit Aleksandar Naumovski, thotë se për të larguar pëngesat, do të duon edhe 14.000 euro shtes nga 700.000 euro të cilat janë darë për kanalizimin e kësajane. Ta shpremton se kanalizimi do të jetë gati për vitin e atëshëm. Kemi sigurua 700.000 euro për kanalizimin asaj pjese. Kemi përgjithu realizuesin, por përshkak se në teren është paracitur një hartë në toksore e cila është afër shtëpive, punimet ka ngecur. Po përpichemi që kanalizimin të afrojmë nga pjesa tjetër, nga ku nuk ka shtëpi, por për këtë duhen edhe 14.000 euro shtes. Me të gjitha këto, besoj se e drejnë në fund të vitit të arshëm, kanalizimi do tjetë gati. Në këtë pjesë ka dhe shtëpi të pleqve, as ajo nuk ka kyqe në kanalizim. Banorët ankonë se mbitje që dalin nga tje, ku ndërmojnë erë të keqe në tërf shatin. Të gjithë banorët kishin paguar nga 30.000 denar për kanalizimin në komunën e Gjorshje Petrovit para 10 vjetësh. Parat nuk janë këtyer dhe kanalizimi ende as